Në zemër të jugut të Shqipërisë, aty ku lumi Vjosë gdhend me madhështi grykën e Këlcyrës, shtrihet një qytet me rrënjë të lashta sa vetë historia. Këlcyra. Ky vend i bekuar nga natyra, i rrethuar nga male, ka qenë strehë e fisnikërisë ilire dhe dëshmitar i shumë epokave që kanë kaluar mbi trojet shqiptare. Në majë, qëndron krenare Kalaja e Këlcyrës, ndërtuar nga ilirët mbi një kodër strategjike që mbikëqyrte rrugët e lashta tregtare. Ajo ka parë pushtime, beteja dhe ngjarje që kanë formuar identitetin e këtij qyteti. Poshtë kalasë, ndodhet një nga lagjet më të vjetra dhe më karakteristike, Lagjja Gur. Me rrugicat e saj prej guri, shtëpitë tradicionale dhe dritaret që shohin mbi Vjosë, ajo ruan ende frymën e së kaluarës. Çdo gur aty flet, çdo oborr rrëfen histori brezash. Por Këlcyra nuk jeton vetëm në kujtime. Ajo gjallon në traditat, në mikpritjen, në këngët polifonike që tingëllojnë ndër lugina, në gëzimet e njerëzve që ruajnë shpirtin ilir të vendit. Këlcyra, qyteti i gurit, i historisë dhe i krenarisë shqiptare. Një copëz e pavdekshme e lashtësisë, që vazhdon të frymojë mes Vjosës dhe maleve të saj të përjetshme.